Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahun e falemderojmë dhe vetëm nga e falë ndihmë kërkojmë. Të ndërshëm vëzër, vazhdojmë ajetin 83 të suratul Kef. Allahu subhanahu wa ta'ala thot: Wa yas'alunaka 'ani dhil qarnayn. Do t'ju pyesin për dhul qarnaynin. Kul sa'atlu alaikum minhu dhikra. Mirë, Allahu subhanahu wa ta'ala thot që dhe të rëfej për punën e ti në Kur'an. Këtë pyetje kanë ba Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, e pasë Allahu dhe lëshanë në përmet Kur'anit, në përmet fjaleve të ti, ka të regu se kush ka kjenë, Dhul Qarnejni. Të ndreshëm dhezër, në jetën 84, Allahu vazhdanë dhe thot, inna me kenna lehu fil ardh, ne i dham forcë dhe mundësi, dhe e bënëm të fortë, si u dheqë, si mbretë, Dhul Qarnejni, sepse djetartë janë të mendimi që Dhul Qarnejni s'ka qenë pejgamber, por ka qenë mbret, perandor, udhëheqës. Pse e imë në Dhul Qarnejni, dhe më thonë se e ka udhëheqë shumicën e botës. Dhul Qarnejni, nëse përkthejmë pak kështu shqip, dy brinë. Mirë për ka qëllimin, lindja dhe perendimi. Dhe më thonë, ka sundu prinë lindje deri në perendim. Wa atej nahu fi min kulli shej se veba dhe ja mundësuam Dhul Qarnejnin gjdo sen të ari. Allahu dhe lëshanë atë forë si ka dhonë sa që Dhul Qarnejni gjithë shka që ka dashtë e ka arrit në këtë botë. Ajeti 85 fa atba a se veba dhe dhe më thonë tash tu fillon historie e ti thote e pastaj Dhul Qarnejni e mori një uthtim dhe më thonë me ushtrin e vetë uthtonë, shkon dikun ku hatta idha belega maghribe shemsi deri sa arriti me një vend ku perendon dielli. Në më thonë, prita e vendet që ka qenë, ka uftu deri sa ka arrit me një vend tjetër ku perendon dielli. Thotë, vëgjedeha të grubu fi ajnin hamjetin. Në më thonë, e gjedë diellin e të duke perendu mirë, po ku perendoj me një vend si burimi zi. E komentatorët të lezova, komentatorët e Kur'anit thonë që kur ta shofsh detin, atë sa ma larkë, sa detin se në shef rafsh, në më thonë ati hetohet që toka nuk është e rafsh, ati sa ma larkë duket më zi. Në më thonë edhe deti, sa ma mbrenda është më thellë dhe duket më zi. Arritin atë vend, vë vëgjët e indëha kauma, dhe në atë vendin atje në perendim që shkoj, e gjeti një popull. Ai populli ishte pa drejt. Ai populli kishte probleme. Kulna ja dhe l'karnejn. Edhe Allah dhe lëshoni të retohet dhe l'karnejn dhe i thotë, o dhe l'karnejn, imma entu athibe këtë popull që e shef ose do t'a dënosh, sepse janë të pa drejt, shumica për tyre. O imma en të tëkhi dhe fihim husna, ose ata do t'i mëshirosh dhe do t'i respektosh, sepse ata nuk ishin besimtar. Kale emma men dhaleme, Dhul Qarnejni ta është e përgjigjen dhe qka ka me bo matë popull. Thot a i cili është i pa drejt, a i cili është zullumqar, a i cili nuk i përkullet Allahu subhanahu wa ta'ala. Fësaufe nu adhibuhu. Ata do t'i dënojmë. Thumë me ju reddu ila rabbihi. E pas të e ku t'kthejnë të Allahu. Fë ju adhibuhu adhaben nukra. Edhe Allahu subhanu wa ta'ala me siguri ose i dënon. Sepse të Allahu kërëskoj njerëzit nuk e dim në Allahu dhe lëshanë i dënon apo i mëshiron. Mirë po, në basë të ajetit dhe më thonë, në qëfë se njëri u ka qenë shumë i padrejnë këtë botë, me siguri se dhe të Allahu dhe lëshanu do të meriton dënimi. Pas të e vazhdan, wa emma men amene wa amele saliha, e aj në atë popull, e aj njëri që ka besu dhe ka bërë vepra të mira, dhe më thonë, brenda një populli, ta shko njërës që janë të padrejt, shumica ka njënë të padrejt, mirë për ka pas njërës që e kanë besu Allahun dhe subhanu të arë dhe kanë bërë vepra të mira, felehu gjezaul husna, e atyre do t'japim shpërblim të mirë. Do më thonë tash do
dënohen, disa tjerë shpërblehen. Ose në kule lëhu min emrina jusra dhe ne do ti japim ati popullë, se atyre njerëzve që e besojnë Allahun lehtësira, do t'ja lehtësojmë jetën në këtë botë. Pasta Allahun në jetin 89, thumë me etbe a sebeba, thot vazhdoj u timin, njëherë shkojnë në përëndim, thot hatta idha belaga matla a shemsi, ta shprej përëndimit shkon dhe në vendin ku lind djeli. Njëherë ishtë me ushtrinë e vend, atje në fund, në përëndim ku përëndon djeli, ta shufton dhe kthehet në vendin ku lind djeli. O gjithë dhe ha, të të lo ala kaumin, lem në gjallë lehum min duniha sitra. E gjetëm një popull atje që ishin të pashkulluar, shumë të paditur, aqë të paditur sa që nuk kanë ditë edhe si të mbrohën nga djeli. Nuk kanë ditë se si ndërtohet shtëpia, nuk kanë ditë. Dhe më thonë, popull i pashvilluar, i popull i palexuar, popull i pashkulluar, gjithë shka që të themi që nuk e ka dikush, ai popull nuk e ka pasë. Këdhalike vakat e hatna bima ledehi khubra. Në më thonë kështu, Allahu Gjeleshanuhu të regon se një popull atje, sepse njeri u është i lirë me zhvillu vetën dhe mës me zhvillu, me mësu dhe mës me mësu. Njeri u i lirë me u farë dhe mës me u farë. Në më thonë, për kunder të kryesave tjera. Por atë qka këngo mendin dhe Allah e ka dalu njeri ju, ne ka bon zëvëns. Edhe tash njeri ju, gjithë qka që i ndodh, nuk gëtëzon me kërku fajtor. Fajtori numër një është taj vetë. E pas taj mundet me i rëndit, edhe tjerë që kanë nga pak faj. Mirë po fajnë, se cili një herë e merë mbi vetë, e pas taj edhe kërkuam fajnë dikun tjetë. A jeti 92, thumë me etba a sebeba. Vazhdonë. Tash, njerën përëndim, pastaj në lindje, pastaj thot vazhdon duke ecur, duke uthtuar, hatta idha belaga bejnë se dejni, deri sa erth në një vend ose në dërmet dikodrave. Vajtë dhe minduni hema kauma, në dërmet dikodrave, thot jeton të një popull. La i ka du në jefkahu në kaula. Mirë po ma ato asë se si mu marrë vesht. Ata gjuhën e kanë pa asë traunt, sa që nuk mundeshim të kuptoheshim. Asë me mimike, kur se si mu marrë vesht ma ta. Thot kalu ja dhe lkarnej. Edhe njëri prej tiri i ka thonë, o dhe lkarnej, e tash djetarë thonë, mirë, tash njerë zoti thot që ata s'kan ditë, atë gjumë, s'kina pas mundësi mu marrë veshtë, e tash thot, dykush i ka thonë, o dhul karnet, si e ka kuptu, komentatorët e kuronë, tha, ka, e kanë pas një përkëthis, e kanë pas një njeri që, e ka kuptu gjuhën e dhul karnetit, gjithë dhe gjuhën e ati, popullit tjetër dhe i ka fillu me përkëthi. Inë, gjuhëgje, gjuhëgje, mu fësidun e filartë, thot, me të vërtet, dy popuj, fisi, mje gjuhëgj, dhe fisi me gjuç, shumë be padrejtësit ma dhe janë duke nga ba. A i për këj popull, pak fugara, jo të organizuar mirë, të përqar. A, këta fiset je gjuç dhe me gjuç, shumë, me numër shumë. Djetarë thamë, aqë zullum kanë ba, sa që kur ka dalë pranë vera, qëka kanë mbjellë këto? Ata, në djuhën do, e ka në fshimi krejtë. Kur ka dolë vera, që ka delë në verë nga pendë dhe perimet, krejtë i kanë hanë, krejtë. Du më thonë, ju punoni, puno, vinë një popull tjetër edhe, krejtë që ka e keni bojë merë. Djetarë thonë ta, je gjugje vë me gjugje, një grua prej tyre, një grua, i ka linë, është në basë të asoj që kam ledzu, deri 1.000 fëmi. Palamende, një grua, deri 1.000, ma shumë se 1.000 fëmi.
A sa mund të në mushtu ata? Se dhe ne përpala, ta një krahasim të bëjmë, të ne ma herët shembol, këto pun të fëmijëve, si kina bon matematikë, si tash, ka mu martu, një vetë, shkon dhe vetë, jo se trina, 4 vetë, 5 vetë, kur ta vendosi i shtilja 5, Allah i nuk tjep, kur ta shofsh, 1, 2, 3, derin 3, ose dykush hiq, po, as një. Përpala, be vla, pse këto që i kanë ka 10.000, 15.000, më s'kam bejt, dikush pa bukë. Pse se li vjen me rëskun e vetë. A me ne atë filozofë e në banë, atë të emancipum gabim jena, që edhe të pun të zotit e këna fillu më përzi. Dhe më thonë, nëse një print, një baba dhe një grua dhe një burë, kanë qenë të mardu i kanë pas 10-15.000, edhe kanë kalu këtë botë, e ne që e kena 1, 2, 3, mësina ma mirë se ata. Ne ndoshta kena diçka teknikë dhe teknologi ma të mira, ma pun tjera, i kena më pak, edhe më ketë se në këto vlezve tonë që janë me vite më të vjetër se me. Të ndërë që vlezër, para me ndoje, a i popull me i pas shembul 1.000.000 gra nga 1.000.000 fmi. Po du më argumentu sa kanë qenë me numër shumë. Edhe kura kanë vendos me hi me një vend, që shembul, je gjuq me gjuq që hinë po logot atje. As 10 minuta nuk shonë rraf që e bëjtë, iq. As kompira, as groz, iq, kur gjos jetë. Po logi së kur gjamë, po në të veqe i mora si shembu. Hajde që këto, hajde këtu ka ma që dhe një alindore, pak ma shumë fushka. Skave për 1 minutë e fshinë krejtë. Në më thonë, tashki popull është balafaqu me këta difise. Edhe ka një histori kështu shembuj, kur një popull ka hek shumë nga një popull tjetër. Ose një familje është provuar shumë me një familje tjetër. Nuk e lera hadhë me Allah. E blenë veturën, bërë ma se jemi ja. Ku e di bandi që e me rogën të dhejra. 50%. Pse, unë i forë dhe jam, ti dush me punu për mu. A, padrecia, vërtan, të ne a thonë, padrecia nuk ka brina. Edhe vazhdojnë Allah, Gjeleshan thotë, vehel në gjal lehu kharëgjë. Si t'ja bëjmë kësaj tash, ki popullu është qaj të dhërkar nejli. Qëka me bëjmë? Thotë, ala en në gjale bejnëna o bejnë hum sedda. Atër dhërkar nejli, e jepë mendimin, thotë, duhet me bëjmë një pëntë. Ndërmet juve dhe këtyre dyfiseve e gjuqë dhe me gjuqë, për me mendejtë rahatë. Thotë, kale, ma me keni fi. Mirë po, une nuk mundëm vetë nëse nuk më ndihmoni ju. Si Rabbi khajr fa ejt nuni bi kuve. Unë e kërkoj forcën e juaj të ashtë të shfrizoj në ndërtimin e pengës. E gjale bejnë e ku më bejnë u më redma. Njëherë thot sedda këtu redma, një kuptime ka. Edhe fjalla sedda o pend, edhe fjalla redma o shpend. Pas të Allah dhe lësanë thot a tuni. Më thonë, tash Dhulkarnejn i thot nga ki populli që kanë qenë të dobet, thot ju, ajde më dihmoni dhe më silni zubër el hadit. Shqipi vjen, më silni copa hekuri. Ato kanë të bu hekure, hekur copat mdoja. Edhe pastaj kure kanë nivelizu e ka sjell me një nivel Dhulkarnejni, thot, hëtta idha sawa bejnë sadhefejt, në më nënkurë në nivellizoj, kale in fuhu, thot, shqip, ndiznja, e kanë dej zjarin, e kanë kallë, e kanë, do më thonë, e kanë djegz, atë hekurin me zjarë, hëtta idha gjelehu nara. Kini pana për atë fabrika, unë s'kam punu atje, po i shofim tash në YouTube atë, hekuri ku shkrinjët, e kini po qëfar temperatura rritë, edhe disej hekur e krejt zjarë bëhët, bi 1.000 gradë.
Thot kale atuni efrik alehi kitra. E kur e bori hekurin zjarë, atëherë tha, mos jelë një bakër. I kanë sjellë bakër edhe e ka përzijat bakurin me hekur dhe e ka bërë të pendën. Ama aqë të fort e ka bërë pendën, fë më stëtaua një dhe hëru, aqë i ka izolu, i e gjugjin dhe me e gjugjin, sa që ato deri sot nuk mundën me dalë. Para më ndëj. Kë histori të është 2000, cili vit 2023, edhe më herët, mundët 1000 vite me qenë ose ma shumë, janë t'izoluar. Ja, gjuzhe me gjuzhe nuk kanë mundësi i me dalë. E djetarë, të regojnë se Allah dhe Lëshanë në thotë, prej shenjeve të kiametë të todhë, dalje e gjuzhe dhe me gjuzhe. Dhe me thonë, vjetë dëgjalli, banë, padreqi, zullon, vjen Isa al-Islam e vretë dëgjallin, edhe pastaj vinë, dalin je gjuqë dhe me gjuqë. Se si pas historisis ta ma ata mundohen me dal, kura rinë në fund për me dal, nuk thonë, elhamdulillah, dulëm, po thonë, që i vëne sa të fortina, më bështetën forësën e tira, Allah dhe shonë i fundohës ma shumë, se kanë qenë. Deri sa thonë, elhamdulillah, më ndime në Zotit, dulëm. E kur dalin, për shenjës kiametit, nëse në atë kohë, kanë qenë të zomë, për shembol tash, nuk ka baske, nëse kanë qenë 1 miliard, kur dalin për shembol të kiametit, kanë me qenë ma shumë, edhe atë shumë, kanë me qenë tunët, sa që sali qena i ka bota, ujtë pishëm, plotë, që të në liqeni ohërit, liqeni i Tiranit, liqeni i Prespës. Ato këtë liqenin, që të thami e ohrit une, ato sigur ti kër e pili gotë ujë, di? Ato atë liqenin e ashtu e kam. Në më dhe nuk ka me pas ujtë pishëm që s'kan me pi. S'ka me pas ujtë pishëm për popullin tjetër. Ata kan me pi me ujë, me gjithë shka. Peme, perime, ushqime, buke, grue, milë. Kur gjansë më në nëna? Mirë po, Isa al-Islam ushtrinë e vetë, lufton me këta difise dhe i fiton. Edhe atë shumë gjakderdhje ma dhe ka më ba, sa që s'ka me pas vend ku të shkelin njerëzit, se duhet me shkelin bëja ta. Edhe Isa al-Islam i fiton ata, e fiton luftën, e pas të Allah dhe Lëshanu i dërgon disa shpend, shumë me numër shumë, ata i marin, se që dhe i shpend e men nga një, e pastrin tokën, edhe bjen shi, edhe Allah dhe Lëshan e pastran dhe gjakun e tyre që e kam pas si popull i pa drejt, në më thonë e gjaku i tyre ka qeni pa pasta. Si dhe qoftë, thot në jetin 98, Allah subhanahu wa ta'ala, kale hadha rahmetun, kjo është rahmet më shirë, min rabbi fa idha gjae wa'de rabbi, sepse kur vjen premtimi Allahu subhanahu wa ta'ala gjae alehu dekja, Allahu dhe lëshanuhu e realizon wa kene wa'de rabbi haqqa, edhe premtimi Allahu dhe lëshanuhu është i vërtet. Dhe më thonë Allahu kur premton realizon, nësi njerës ka mundësi me premtu mos me realizu për shkak forcës ton, për shkak dijes ton të pakët, forcë a jone pakët, fuqia jone e dobët. Mirë po Allah dhe Lëshanu gjithë shka është absolut. Vë të rekna ba'du më jam me idhin, je muzhu fi ba'din, edhe ata du me thonë, dërmet vete, ashtu thotë, sigura e shkume e detit kanë mu, vë nufika fisori, fe gjema, na hum gjema, edhe atëherë thotë, Allah dhe Lëshanu të t'i bashkojmë, vë aradna gjehenne me jam me idhin, nil kafirin e arda, edhe ata të shofin, se si Allah dhe Lëshanu të shofin gjehennemin, se si Allah dhe Lëshani i dënon njerëzit e patrejt, e zullumqar, e jo pëshimtar, e ateista, e komunista, e qka ka në këtë botë që nuk kanë lidhje ma Allah subhanu ta'ala, po gjithë qka bëjnë për me luftu Allah subhanu ta'ala. Ne shumë herë kemi përmend që neve si musliman mund është me në luftu, mund është me e provu, mund është me në persekutu,
mena vra, mena burgos. Ama mos e provo me Zotin se Allahu dhe lëshanuhu është absolut. Edhe veç thot kun, feje kun, bahu dhe bahet. A ne si musliman, deri sa nuk bashkohemi, deri sa nuk i bashkojmë forcat, dhe më thonë, kretë botën nga pak kanë me lujt me ne. Ama preja ditë kur të bashkohemi, e kur të bashkojmë forcat, e kur të bashkojmë diturin, e kur të fillojmë punojmë, e zhvillohemi, me siguri se nuk do të ketë njëri që do t'ja merë mendja me na luftua dhe me na nënçmu. Unë vesh një fjalë, kur ka qenë Mu'tesimi khalife në shtetin Abasi, një grua atje kufinja Andaluzi, Spanjë, Maroko, atje ndonë, Gibraltari, ka thonë, wa, Mu'tesama, o, Mu'tesim, ku je se zullum janë të nabon. Mu'tesimit kur ka orë letra vesh e ka po. Ka thonë, aqë ushtrinë e madhe të bëni të organizoni, sa që i kurtarije komandanti atje në Maroko, ushtari i fundit jetë Bagdad. Bëndë bisejt për 7.000-8.000 kilometre. Të më thonë, këtu kështu kanë tjenë muslimant, edhe bura, edhe asgane, edhe të organizuar. E në nuk mundmi me bagi, me të regu asgane lëke edhe, ne, ama nga në tjetër të dopt të gjitha aspektet. Vazhdojmë edhe, javën arshme me surët dhe kef, edhe du të apërfundoj me javën arshme me surët dhe kef, pas të du të shofim gjëmon të arshme se qëfar ligjeratët dhe të kemi në gjamin të unë. Inshallah, Allah në avzan, edhe të gjithë dhe se bashkën gjennet, në shumë, salam alikum, rahmetullahi, barikatuh.